Dita e hënë duhet ishte pushim për të gjithë administratën, por sot institucione si Posta Shqiptare, Dogana dhe OSHEE janë në punë. Disa filialet të këtyre institucioneve janë të hapura në kryeqytet, por edhe në rrethe. Menjëherë pas miratimit të reformës në drejtësi, Kryeministri Edi Rama mori një vendim për t'i dhënë administratës pushim ditën e hënë. Por sot, shumica e institucioneve që u shërbejnë qytetarëve kanë qënë në punë. Qytetarët kanë marrë shërbime në të gjitha pikat e postës në Tiranë, duke përfshirë marrjen e pensionit dhe shërbimet e tjera. Pagesa e dritave është bërë normalisht në pikat e OSHEE-s. Në punë kanë qënë edhe kopshtet e qerdet e Tiranës. Ndërkohë, ministrit dhe shumica e drejtorive kanë qënë të mbyllura ditën e hënë, duke respektuar vendimin e qeverisë. Institucionet që preket direkt nga reforma në drejtësi, gjykatat, kanë qënë të mbyllura, ku më herët është njoftuar se dita e hënë do tjetë pushim dhe se nuk do të zhvillohet asnjë gjyqë. Edhe Kryeministri Edi Rama gjatë paraditës ka shkuar në zyren e tij për pak minuta, ndërkohë puna vijon normalisht në kuvendin e Shqipërisë dhe në parlament, ku sot do të mbyllet sesioni i parë.